përqendrimit. Po? Spaçi. Me hi. Kampi i përqendrimit. Kaq. Jahudi, qa? Ajo po e thënë ndryshe, thot. Kush ishte aty ke kampet e përqendrimit? Hebrejt. Ku ishin? Auschwitz-i. Kampi. Kampi. Dhomat e gazit. Po jo mos ajo s'është terroriste. A, ajo, ajo shpreh atje ke dera, jo. Kush? Te kampet, të burgosurit. Tjetër, gardianët e, e burgut, jo. Burgosurit, po, me viza. Me numër, me numër serial. Me matrikul. Jo matrikul. Me të burgosurit. Veshjet. A. A. Të sjell në kohë tash. Filmi, filmi. Jo. Ktheu te ça the më përpara. Të burgosurit matrikul, Kodi. Kampi, numri serial. Kampi, tashi, Mirë po ta bën. Numri serial. Jo, po, Matrikula. mund të vendosë 2-3 gjëra më shumë. Të burgosurit kampi, matrikula, numri serial. Qa Si është ajo? quhet, si quhet e gjitha bashkë? Quhet, Komunizëm, fashizëm, nazizëm. Ju, Psikiatri. Ferma. Pra si puna e fashizëm, komunizëm, tashi si quhet? Si quhet, jo. Me viza. Kur të ishte dorë më thoni. Skllavëri. Se do një fjalë tjera që nuk i gjeni më thoni. Më kontaktoni. Si quhet me ato me vija? Pijama. Sot. Burg. Pijama. Burg. Uniform. Pijama. Pijama. Pijama, uniform. Që ka vendosë një hup kohë. Fermer, fermer quhet, fermer. Pijamat. Pijama me vija. Pijama me vija. Burg, po Burgosur. Burgosur. Spital, spital. E, mos bëj ku, mos bëj ku. E, mos bëj ku aty. Ah, hileqar. Jo, jo. Hajde. Staku. Me vija, ku ka tjetër me vija përveç se në burg? Ka dhe spital. Po burgu, ku jo. Lufta e dytë botërore, ku ka pas tjetër me vija? Pozicioni. Lufta e dytë botërore, cili burg? Kanë gjë me vija. Me vija. Ja, ja, u konë... Kamp internimi. Kamp internimi. Ku? Kamp internimi, po. Ku konë kjo be? I hebrejve. Ku ka qenë? I hebrejve. Hebrejt? Jo, në Austri. Kamp internimi. Çifut. Çifut. I hebrejt. Aty, furra, furra. Furra! Po, pse veni, veni ku? Ej, ej, jo, të pash! Prit, prit, E pash, e pash që e bëri hileqar, se pranon dot. Se pranon dot. Po thua për këtë politikën e nazizmit, për zhdukjen e hebrejve. Ja, asimilim, krematorium. Politikën e nazizmit për zhdukjen e hebrejve, një sekond. Hajde, holokaust është sepse ja tha. Po, e kisha në majë të gjuhës. Ja gjetët për njerë që fut, po hebrejve, ishte holokausti, kush ishte me fjalë gjëja, holokaust. Nëse. Shumë e elaboruar. Po arritët për një herë, kupton? Ke pijama me vijë. Okej, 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 okej. A doni të vështirë? Ju, Odi, jep janë Do të bëj një tjetër që po e gjeti Sara këtë. Okej. Nuk di. Tani varet. A bonën e Jo, nuk është. Okej. Do ta shpjegoj unë. Ti do ta shpjegosh. Po jo emra përveçëm, vetëm, jo, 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 vetëm Se di, mos ki ka shumë. Vetëm Romiri mund. Mos ki ka shumë pritshmëri. Jo, kam pritshmëri se je shumë i saktë. Mos ki pritshmëri sepse Unë doja them një Romiri. Po punon për podcastin, prandaj unë s'jam. Edhe ajo e di. E din ti ça është. Oh. Hajde pra, edhe gjithsesi është shumë më mirë se këto fiu, fiu, fa, fa, fa. Klloket, klloket Jemi, Romir. jemi. Jemi, jemi. Po, pasqyrë, se vetëm Pasqyra. pasqyrë, po. Reflektim. Prit. Marrë më pije. Po, po, mund Jo. ta pish, s'ka gjë. Reflektim. Do marr tjetër. Survejim. Jo, jo, prit, prit. Prit, s'ka marrë se po prit. Kjo është fjalë me men, gjë me men. Se këto që thash unë si që me men. Janë shumë... Vazhdojmë. Hajde. Pasqyra, po, pasqyra po Reflektim. shikon vete. Prizëm. Po, Prizëm. Teleskop. Rreze e thyer, ajo rreze e thyer. Perspektiv. Ajo te prizmi rrezja e thyer si quhet? Po, po, e kuptova, e kuptova. Që 3D. që nxjerr shumë ngjyra, çon një rreze dhe shpërndan. Si quhet fjala? Ylberi. Si quhet fjala? Ka një fjalë. Po. Ka një fjalë. Kalonoskop. A? V, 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 v. Kalio... Ah. O, a! Kalio... Vata! Kalioskop? Diçka E di se qa është, por nuk e nuk e E marr. di që është ajo, ajo që është kështu, se ti dredhon sanet aty kur të kqyr. Mikroskop. Bravo! Qysh ke? Kaleidoskop. E, Qa po, e. se? Kaleidoskop. Kaleidoskop. Nëse, bravo. T'ja them unë një Sarës, ta bëj Sara. Hajde. Mendoja se do ta gjente Sara, po e gjetën gocat më të zotë. janë. Bravo goca. Se di ka qysh. Bravo goca. Ju lutem. Mira nga Sara. Unë kam Ma, mos ik, Romir, mos ik. Unë se kuptoj pse talla vite me ju, unë kam podcast. Kam, kam të ftuar Moza Meti podcast dhe unë rri me ju, nuk e kuptoj. Hajde, hec, mecim. Vazhdo! I nga ndej. Shëmëri. Japoni, Japoni. Falje, Buda, Samuraj. Kish, Krishti. Në Brazil, në Brazil. Okej, Krishti. Në Brazil, po. Rio de Janeiro. po. Krishti. Ti. Unë un jam nona Krishtit. Ti. Maria. Maria. Maria, Shën Maria. Ah, Gjuda, Gjuda. Gjuda. Mu ta kishe bo dhe me puthje, se s'të gjente gjë, puthja e Gjudës. Ose edhe me një... Po e bëra në versionin modern. Po, shumë mirë, shumë Është mirë, një nga 12 12 dishepujt. e- Okej, okej, okej. Një nga 12 Kam, kam një tjetër për Romirin. Një nga 12 apostujt që tradhtoi Krishtin. Po. Shkon e puth, pastaj e shet. Nuk e kuptova. Sara ka gjuhë. Mose. Ah, okej. Ti mos fol se e Shumë ke lehtë, gjuhë. Olira, shumë e E lehtë. lehtë, e lehtë, e lehtë, po du që gocat ta gjejnë. Hajde. Gocat gjetën prizmin. Pa hajde. E, aty. Goca gjetën kaleidoskop, s'po gjejnë këtë. Hajde. Klokit. Cosmos Tours. Reklam. Po s'tim. Marketing. Pushime. Fluturim. Po? Pushime. Tu më zhgu, Francë. po me nuk më Po e shijon, po e vrojton gjën, po. Grobe. Që ditore, po. E jo, Muze. Se unë zakonisht kur shkojmë pushime rrimë Okej, që kam një ditore, tjetër. nuk du të edukohem. E, e disa e fort ka qenë një herë në Po, s'po, Egjipt po, ma dhe prisën ishte ngjitur me podcasti mua në një tur një familje dhe ishte një mama tipike dhe i thoshte gocës vet, goca vet 10 vjeçe. Shive mami mumja, Nuk mumja, është e bëj një foto vështirë, me nuk është e mumja. nuk është e vështirë. Hajde, okej. Nuk është e vështirë. Hajde. Nuk është e vështirë, që të ecim shpejt, fjalë fjalë tjera. Piramida. Piramida e Gizës. Ah, faraoni. Si ka Perandor. emrin ai, faraoni. Perandor. Faraoni po Emri kush? faraonit. Kleopatra. Burri Kleopatrës, jo, ka qenë Jul Cezarin. Ah, prit, prit. Faraoni Këtë duhet ta gjeshi direkt, jeni dobët. po Fenix, çfarë ka pas, ku diun? Jo, jo. Me Se mbaj, po mend tani diçka, ka unë i memoria triti, mër something. burrus. Adidas. Nike, Ballona, tuta. jeans. Tut, Tuta. tut, tut kush? Tut kun. Tuten qamun? A? Ja futi kota ajo tute qamunit. Gjermanisht i thujnë, tut e qamun. Tut e qamun. Tute qamun është Tutankamun. Tutankamun, Okej, i themi ne. nuk e di janë gjermanisht, faleminderit që e mësuam. Ja. Tuta qamun do t'i them dhe italian. Do t'i them tuta qamun. Ne tham jo emrat për veçin pra tani. Baj Gresa. Po mendoja për titull, mos thuaj emrat për veçëm. Them tani unë Kleopatra, pa Është sigur themi Penelopa, Uliksi. Si e tash mire, Romire. Romir, a din gjermanisht, a? Shumë. Po se jap veten këtu. A të shevesh, ma ka konfirmu që e kom thonë mirë. Tuta qamun i thon, po. Ej, ta bësh edhe një flut. U konë edhe një film vizatim. Hajde për të parë mirë. Edhe unë e thash, tut Fol. kun. Hape gojën. Nuk do them atë. Shkarkova korrekt. Fort, e shajo. Tut kun. Po do ta bësh jo në kuptimin e parë fjalë. Nuk është fjalë, bum, bum, ma thuj fjalën tamam. Po, jo në kuptimin e parë fjalë, bëj bukur, ama. Ama. Se prandaj ta thash. Okej. Okej. Bora. Ata që jena frekuenca njëjta liqeni. S'ka maru, s'ka maru. Aha, të shumë kry, se dhonë menua që Jo, jo, jo. Mbretëresha e liqenit ton. Midja. S'ka maru. Hajde. E pa interesuar. Tjetër. S'kam ko më marrë për këtë. Pirë, pirë, se lirosh. Na falni. Edhe Vepi. vaping kështu. Vegjeton. Frymon. A modelizëm. Liliput. Mika. Mika. Qeni. Jo, jo, i thon asaj gjës që që përfaqëson Brumbull. këtë. Brumbull. Morr, Mor, plesht. plesht. Ah, Qim, parazit, qim. parazit, parazit. E fort ke anë. Okej, unë kam podcast. A ishte e bukur. Ishte bukur. Unë E, jam i a pari do të fare. një fjalë, Ama dhe Ilira, a Romiri, Se ma mu. frekuenca më të fellume e ligësie se sa jo. E, me kleq. Po mund ta bësh. Sara, Okej, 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 okej. Okej, Gjëra që i lidhi, gjëra që i bashkon. Ti? Gresa. Hajde. Ti? Te. jo, mund ta bësh me një figurë. A, di? Aha. Duani shumë, po. Jeni lidhur. Keni jeni afruar. Një rrugëtim. Janë afruar rrugës, po. Ah. Hajde, hajde. Ajo gjëja është. Kjo gjëja që po mundohet. Jo, jo, mund ta bësh ndryshe. Kurb. Kurb. Po? Ti edhe kë, shkoni bashkë mirë. Keni luhatje. Kthesa. S. Aha. Ja, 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 Ilir, ja, ja, ja. Mund ta bësh. Seksuale. Po, Sara. Po e them më burrë se s'është turp. Ja ta bëj unë. Po jedi. Po e bëm se nuk është një... Ta marr. Përjashtim. Ti? Po, Adi. Jo, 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 nuk ka lidhje me Adi. Po bën një diçka tjetër. Po? Bora. Ti jep energji. E ngjitshme. E varur. E fiksuar. E varësi është ajo. Romiri. Se unë i thash, unë da... A është Romiri? Po, veç ma Romiri? unë. E kalon të fjalë, shkronja Jo, mos parë di se asaj Iliri. gjë. Pa se se din. Simbiozë është kur kemi simbiozë, shkojmë në të njëjtin Stak, po. vibe. Prit. Po. Prit. Prandaj Që më E mu kjo? vjodi. Toza. Mira, kuptova. E, do me pas fantazi të shmëndur ta... Kur se gjeni? Unë as nuk e dita, ma spjegoj stash. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë se nuk është diçka konkrete. Jetuari. A, jo, ke të narcisiste njëjtin do thoja mendim. unë, po. Të njëjtin mendim, të Ja, njëjtin... sa s'po kuptoj. E që? Fjala ishte simbioz. Ah, Ne e themi simbioz. E kur kjo ikëm, Po pra, po s'kuptohet me... po me qa me ta bo? Hajde ndroni Dhe lojë. në finale i shumë i qëtë për që më kishëro mund men qka jetë të bërë. A po shohim. Boll kena pushu thuj ti këtë Ola. ditën. Sara, Tjetër? jo. Ata kishim marrë edhe cigaret i kthejmë mas buxhetit. Po, hape ve, Lis. A bërë me marrë edhe unë një? Sara? I kena borxh. I told you. Oh, zati madhe. Kë ke në grup ti? Adin me... Adiola. Po Blerina kë ka? Se e ka tani Blerina me Romirin. Soni me kë ishte? Unë e kam parë lidhje fare. Duhet ta bëjmë, po me pyetje E, po, nuk e kuptoj pse ia dhanë asaj. Më të... S'e kuptoj. Të gjitha... S'e kuptoj pse ia dhanë asaj. Kujdo që t'i bim, e jo se nuk e kuptoj pse ia dhanë asaj. Kujdo që t'i bim, kuptojmë diçka. Po, pra, po. Jo... Ishte... Nja 2-3 ishin shumë. Edhe ajo e ushqimi, edhe... Duhet jenë po pyetje... Po si ishte ashtu shumë, ishte... Duhet jenë pyetje për gjënë. Ishte shumë e thellë ajo. Po pra, po, po, edhe gjënë e kujt i ra. Po, të jenë pyetje... Po s'e kuptoj pse ia dhanë... Që mos ketë shumë nevojë edhe për interpretime, që devijime, por në lidhje me... Bëhen. Edhe të jenë funny, po... Pa, ajo e Visit ishte e paparë. E? Ajo dënimi i Visit ishte e paparë. E shumë e bukur. Ajo një dhe kjo e imja dy goditën. Pa. Po, këtë s'e kuptova. Pse ia dhanë kësaj këtë? Që ta vlerësoj kjo nëse cili podcast është i mirë. A, ndoshta... S'është gjëkundi. Po, pra po.